9 prilli shënoi edhe çeljen e sezonit turistik për këtë vit në portin e Durrësit, pasi u ankorua kroçera e parë e bukur e Adriatikut. Ajo është pasuar nga kroçera Insignia, e cila lëndron në flamurin e ishujve Marshall dhe u ndal në Durrës, duke sjell 282 turistë të huaj. Pas qëndrimit për disa orësh, i cili ta mundësill të armën në bord të vizitonin disa pika turistike të qytetit antik dhe bregdetar, kroçera vijoi lundrimin sipas itinerarit të përcaktuar. Përgjatë këtij sezoni turistik, pritet që në portin e Durrësit të ndalojnë 17 kroçera që do të sjellin edhe turistë të huaj në qytet.